Ky lajm do të jetë renditës për industritë, por edhe konsumatorët familjar në këto kohë kur kriza është ulur këmkryq dhe ka kapshuar me dhëmbët e saj mijëra biznese dhe dhjetra mijëra vende pune. Ky lajm i keq për shqiptarët. Është baraz me 80 deri 90 milion dollarë në vit, të cilat qeveria i merr direkt nga xhepat e çdo qytetari shqiptar. Por shuma që u merret indirekt është disa herë më e madhe se më sipërmja, duke rënduar në kostot e mallrave dhe shërbimeve që kanë transportin element përbërës tyre. Është e qartë se pas shmontimit të sistemit më të thjeshtë shtatimor që vendi kishte pasur ndonjëherë, qeveria nuk ka ndërmend të ngrejë një sistem tatimor të aftë për të vjel ato tatime e taksa që janë vështira për të administruar, por mjaftohet me prezantimin elementëve shtesë vetëm nga burimet e lehta për të taksuar. Ne po i themi, mos e bëj. Merë shtruar, analizoj me kujdes situatën, analizo përvojët e vendeve evropiane dhe me siguri, aq para mund t'i gjesh të administrimi më i mirë, fjala vjen i aksizave, ku evazioni është uluritës, me gjithë makiazhin qeveritar për uljen e planit.